And we're going to learn some things that may not make a lot of sense right now until we get to the bigger part of this. I really don't know where to start other than just to start, all right? All right, so let's look at the first thing here. Now, we're going to use this diagram to describe three realms that are in the world. And the first I want you to see is the physical realm. This will make sense in a minute, all right? It is no surprise to us what the physical realm is. These are things that we can see with our eyes and we can feel with our hands. The trees, the animals, the rocks, the buildings, okay? Work that we do with our hands. The next one is called the sub-physical realm. These are things that you cannot see with your eyes, but they do exist, such as things like the cells that our body are made out of, viruses, different particles that make up everything that we know. Now you can use things from the physical realm in order to see things of the sub-physical realm. All right. Technology has helped us do that. We can use physical technology to have a greater understanding of the sub-physical. All right. All right. And so we can see how that's used. But there's one that we haven't done yet. Okay? And there is a wall between that second and that third one. Technology stops right here. And can't go any further. And so, but yet, this is called the metaphysical realm. Right? This may not make sense yet, but it's going to. All right. Now, the physical realm is things that we can see. And the sub-physical are things that we can see with certain tools. But this metaphysical realm is something we cannot see because it is a spiritual realm. All right. Something that technology cannot control. Now, the word wickedness is found all throughout the Bible. And it always has to do something with a spiritual wickedness. Right? But as we see technology advance to what it's becoming today, they are trying to make a great jump to this realm over here. People are trying to do it today. Have you ever heard of this place before? This place is a place in Switzerland. It is called CERN. All right, this place is the modern day Tower of Babel. You've never heard of this place? Yes, I have heard. Yeah. All right, so I'm going to explain it to you, okay? It's kind of interesting to me that the inside of the place looks like an eye. You may remember us talking about that, all right? What they are doing is they're using something called quantum physics. And they are trying to control the particles and everything that we see. This is literally the study of metaphysics. All right? They are trying to break into the spiritual realm and saying that they are simply trying to advance technology. AI has a big play in this.
Teknologjia artificiale ka një vend vërtet të madh në këtë, which we'll get to later. që do të hyjmë pak më vonë. Now, we know a story in the Bible, Tani ne njohim historinë në Bibël. and I want to show you something very interesting Dhe do tonight. t'ju tregoj diçka vërtet interesante këtë We mëngjes. know the story about Moses in the Bible. Njohim historinë e Mojsiut në Bibël. I want you to turn your Bibles to Exodus chapter number 7. Do të shojmë tek Eksodi 7 në Bibël. Yeah, second book of the Bible. Faqja Exodus chapter 7. 57. Dyshi, second, right? 7. 7. Yeah, Exodus 7. Eksodi 7 po 6. All right. And we are going to look at verse number 8. Dhe do të shohim vargu numër 8. All right. I want you to pay very close attention to this, Do të okay? tregoni vëmendje te kjo. All right. Exodus 7 and verse 8. Eksodi 7 vargu numër 8. Bible says, "And the Lord spake unto Moses and to Aaron, saying, Zoti foli Mojsiut dhe Aronit duke u thënë: When Pharaoh shall speak unto you, saying, Show a miracle for you, then thou shalt say unto Aaron, Take thy rod and cast it before Pharaoh, and it shall become a serpent." Kur Faraoni t'ju flas dhe t'ju thot bëni një mrekulli, ti do t'i thuash Aronit: merr bastunin tënd dhe hidhe para Faraonit që të bëjë gjarpër. And Moses and Aaron went into Pharaoh, and they did so as the Lord had commanded. And Aaron cast down his rod before Pharaoh, in it before his servants, and it became a serpent. Mojsiu dhe Aroni vajtën pranë te Faraonit dhe veprojnë ashtu pikërisht siç i kishte urdhëruar Zoti. Aroni hodhi bastunin e tij përpara Faraonit dhe shërbëtorëve të tij dhe ai u bë gjarpër. And Pharaoh also called the wise men and the sorcerers, now the magicians of Egypt. They also did in the like manner with their enchantments. Atëherë edhe Faraoni thiri të diturit dhe yshtësit dhe magjistarët e Egjiptit. Me artin e tyre të fshehtë bën edhe ata të njëjtën gjë. For they cast down every man his rod, and they became serpents. But Aaron's rod did swallow up their rods. Secili prej tyre hodhi bastunin e tij dhe bastuni u bën gjarpërinj, por bastuni i Aronit i përpiju bastunët e tyre. Now, what we have just read Çfarë sapo lexuam is a miracle that the Lord performed for Moses. është një mrekulli që Zoti performoi për Mojsiun. It was not some cheap magic trick. Nuk ishte një magji e thjeshtë, All right. But here comes two other Egyptian sorcerers, por ja tek vin dy magjistarë egjiptianë të tjerë. and they came, and the Bible says that they took their rods Vinë dhe Bibla thos ata morën bastunët e tyre, and they threw them down on the ground, i hodhën në tokë and they made their staffs become serpents also. dhe i bën bastunët e tyre gjarpërinj gjithashtu. Now, many people always ask this question: Tani shumë njerëz bëjnë këtë pyetje. why or how were the Egyptians able to do this? Si e bën egjiptasit këtë? Have you ever wondered that? A keni menduar ndonjëherë këtë? I've wondered that myself. Unë e kam menduar vetë. It's because these sorcerers Shtaj se këta magjistar practiced metaphysics. kanë praktikuar metafizikën, This is where you get your magic. kanë këtu merrni magjin, You get your witchcraft. pjesën e magjistarit, All right. You get all of your fortune telling. këtë pjesë që tregoj të ardhmja, And everything ose that fati, comes, all of these things come from the metaphysical world. dhe të gjitha këto vijnë nga bota All metafizike. right. They are trying to literally break into the wall of the spiritual world. Literalisht përpiqen që të thyen murin e botës shpirtërore. What we do as humans Çfarë ne bëjmë si njerëz? is we try to take the things from the physical world Përpiqen marrim gjërat nga sfera fizike and we try to control the things of the sub-physical world. dhe përpiqen të kontrollojmë gjërat e nën sferës fizike. I'll give you a very easy example. Do t'ju jap një shembull vërtet të thjeshtë. We take medicines Marrim Ilaçet. ilaçet and we try to control viruses. dhe përpiqem të kontrollojmë viruset. All right? Just an example. Ishte një shembull. But these sorcerers in Exodus chapter number 7, Po këta magjistarët e Eksodi 7 they are trying to use the metaphysical world përpiqen të përdorin botën metafizike to control the physical and sub-physical worlds. dhe të kontrollojnë sferat fizike dhe nën sferën fizike. All right? When this happens, Kur kjo ndodh, this is when you get true magic. këtu ndodh dhe magjia e vërtetë. It's not somebody having cards and you see a sleight of hand thing going Kjo on. dikush i ka letra dhe shikoni që i kalon në ana tjetër. What they have done is they are practicers of the medical physical world. Por çfarë është se janë praktikantë të sferës metafizike? It's demonic practices is what it is. Është praktikë e djallit. Now I want you to think for a minute.
Duhet mendoni për 1 minutë of the main things that we've been thinking about. mbi gjën kryesore që kemi menduar. All right? They were trying to break into the realm U përpoqin që të hynin tek mbretëria of the spiritual realm, okay? tek sfera shpirtërore, They were not only trying to get to heaven jo vetëm në parajs and break that wall, dhe të thyenin atë mur, but they were trying to control it. por u përpoqin ta It kontrollonin. is the same tactic that Satan has been using from the Është një beginning. teknikë që Satani përdori që nga fillimi fare. What did Satan say as Lucifer? Çfarë thot Satani si Lucifer? He said that he would set his throne above God's, Thotë se do ta vendosi tronin e tij mbi Zotin and he wanted to be like God. dhe dëshironte të ishte si Zoti. He wanted control. Ai dëshironte kontroll. Now, that Genesis chapter number 11 verse here, Kjo Zanafila 11 tek vajzhi që kemi këtu, in verse number 6, tek vargu numër 6, it says, "Now nothing will be strained from them which they have imagined to do." 6. Verse 6. Dhe Zoti tha, ja, populli është një dhe ata kanë të gjithë një ligjërim dhe fillon të bëjnë këtë gjë dhe tani nuk do t'ia frenojnë vetes së tyre asgjë që kanë imagjinuar të bëjnë. And so that is what CERN is trying to do. Ja se çfarë përpiqet që të bëj, All right? That is what they are trying to do here. ja se çfarë do të bëj. They are imagining things, Imagjinojnë gjëra and they are doing the same things that magicians try to do. dhe bëjnë të njëjtën gjë që dhe magjistrat përpiqen që të That bëjnë. is why these things that make no sense to us Ja se përse këto gjëra që nuk bëjnë kuptim për ne, are so attractive to us. ja kaq atraktive për ne, Because it is strange things. sepse janë gjëra vërtet çuditshme. It's a mystery, all right? Mister. And then our verse in, let's see, our verse up here, wait just a second, sorry. Our verse here in verse number 6, Dhe vargu i këtu numër 5 it uses this word imagine. përdor fjalën imagjinon. And so let's talk Imagjinuar. about imaginations for a Le minute. të flasim pak për imagjinatën. All right, so this is going to represent imaginations. Kjo do të reprezentojë imagjinatën. We have a man that is inside the physical and sub-physical worlds right here. Kemi njeriu në sferën fizike dhe në sferën fizike. And then outside is the world of imagination. Dhe bota e imagjinatës All jashtë. right? And so let's define what an imagination is. Le ta definojmë pak se çfarë është imagjinata. It is something that exists out of the plane of reality. Gjëja që ekzistojnë jashtë rrafshit të realitetit. All right? So remember what we said that the Tower of Babel was? Pra le të mbajmë se çfarë folën për kullën e Babelit që It was ishte. not like a tower that we see today. Nuk është si kulla që ne shohim sot. It was shaped very similar to a pyramid. Ishte në formën e një piramide afërsisht. And it was trying to break into the spiritual world. Dhe përpiqej që të hyente në botën shpirtërore. Because when Nimrod was building this tower, Sepse kur Nemra po e ndërtonte këtë kull, he wanted to break into heaven. donte që të hynte në parajs. All right? And they were trying to break into the metaphysical or the spiritual world, Në botën metafizike ose shpirtërore. which we would call imaginations. Që ne do ta quajmë imagjinat. All right? And so we see the physical world, Pra shohim botën fizike and then we see the metaphysical world. dhe sferën metafizike. And this is what people do when they imagine things. Dhe Okay? çfarë njerëzit bëjnë kur imagjinojnë gjëra? They step outside of the plane of reality. Shkelin jashtë sferës së realitetit, They step into another world, if you will. shkelin një botë tjetër nëse do që ta tingëllojmë ashtu. But these people call on spiritual powers Por këta njerëz që thrasin në fuqi imagjinare, that are outside of the physical world që janë jashtë botës fizike, in order to help them. në mënyrë që t'i ndihmojnë ata. These are not of God. Këto All nuk janë right? të Zotit. I'll give you an example. Do t'ju jap një shembull. How many of you have ever seen one of these? Sa pysh kanë parë një prej këtyre? All right. Does everybody know what this thing is? No. Nobody knows what Di ndonjë çfarë ato? this. You know what it is. Do you know what it is? All right. All right. So you see their hands here. I shoni duart këtu? What they do is they call on other powers. Please show us what to do. Çfarë bëjnë njerëzit të thrasin fuqi të tjera? They take this eye, this thing here, Marrin këtë syrin këtu, and they hold that thing together. e mbajnë bashkë And they say, "Tell me who I'm supposed to marry." dhe thonë, "Më thuaj me këtë do të martohem." And that thing moves around the board together. Edhe kjo edhe lëvizin së bashku mbi këtë drasë. It's witchcraft is what it is. Është gjë magjie domethënë. And they call on other powers to help them see the future. Dhe thrasin fuqi të tjera për i treguar ta. All right? It's no different
Nuk ka asnjë ndryshim than somebody taking a coffee cup and turning it upside down sa një që merr filxhanin dhe e vë kokën. and reading the coffee cup. Dhe lexon filxhanin. It sounds funny, but it's the same thing. Tingëllon për të qeshur, por është një njëjta gjë. They call on a spiritual Në power rasti një fuqi shpirtërore that is outside of the physical që world. është jashtë sferës fizike. All right? They're the same things. Janë të njëjta gjëra. They are asking for some other power to help them make a decision. Kërkojnë për një fuqi tjetër që t'i ndihmojnë për të marrë një vendim. But the main word I want you to understand is imaginations. Por fjala kryesore që ndoj që të kuptoni është imagjinata. This word is a Bible word. All Kjo right? fjalë është një fjalë e Biblës. Now, the Bible tells us in our verses that we read earlier, Tani Bibla na tregon në vargje që lexuam pak më parë, God saw the wickedness of man was great in the earth, and every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. dhe Perëndia pas se ligësia e njeriu mbi dhe ishte e madhe, dhe se çdo imagjinatë e mendimeve të zemrës së tij ishte vazhdimisht vetëm e keqe. And so there's that word wickedness again. Ja dhe është kjo fjala e ligësisë sërish, All right. And imagination used in the same verses together. dhe imagjinata e përdorur në ditën varg sërish. Now, we read this verse earlier. Dhe lexuam këtë varg pak më parë. The Lord said, Behold, these people are one. They have all one language. And this they began to do, and now nothing will be restrained from them which they have imagined to do. Dhe Zoti tha, ja, populli është një dhe ata kanë të gjithë një ligjërim dhe fillon të bëjnë këtë gjë. Dhe tani nuk do t'ia frenojnë vetes së tyre asgjë që kanë imagjinuar të bëjnë. Nothing will be restrained from them Asgjë nuk do t'ju frenohet atyre which they have imagined to do. për aty që kanë imagjinuar këtë And bëjnë. so there is a power that is in magic. Pra është një fuqi e That is in magic. Yeah, no, magic. Magjike. And it's not of God. Dhe nuk është e Zotit. There is a power that is in sorcery that we saw in Exodus 7. Është një fuqi që ne magjike që ne e pam There is a power that is in witchcraft. dhe në këto gjërat është shtrigave, po. All right? That is, but none of it is of God. Por asgjë nuk është e Perëndis. All right? Romans 1 and 21. Romakëve 1:21. It says, because that when they knew God, they glorified him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Për shkak se kur e njohën Perëndin, nuk e përlëvduan atë si Perëndi dhe as nuk qenë minjos. Por bën të kot në imagjinatat e tyre dhe në zemrat e tyre zemrat e tyre e marrë errësuan. All right? 2 Corinthians chapter 10. 2 Korintasve 10. It says, casting down imaginations and every high thing exalteth itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Duke hedhur poshtë çdo imagjinat dhe çdo gjë të lartë që e lartëson vetveten kundër njohurisë së Perëndisë, dhe duke sjellë çdo mendim në robërinë e bindjes së Krishtit. Now these verses are super interesting, Ai këta vajzë janë vërtet interesante, but especially this one. por sidomos këtu. Casting down imaginations. Duke hedhur poshtë çdo imagjinat All right? And every high thing dhe çdo gjë të lartë that exalteth itself against the knowledge of God. që lartëson vetveten kundër njohurisë së Perëndisë. Is that not what we just said that Lucifer tried to do? A nuk është kjo që tani e tham se Luciferi po përpiqej që të bënte? He tried to put himself above U God përpoq ta bënte veten më të lartë se Perëndia and came against God. dhe erdhi kundër Perëndisë. All right? Now there is another small part I want to talk about this thing, Tani është një pjesë tjetër që duhet të përmend about imaginations. për imagjinatën. And it is something called alignment. Dhe është një fjalë përputhje. All right? Many people believe, Shumë njerëz besojnë, especially those that are involved in yoga and magic sidomos ata që përfshihen në yoga dhe magji, and meditations meditim and things like that, dhe gjëra të klasike kjo. that the body Se trupi operates on a certain frequency. operon në një frekuencë të caktuar. All right? Give you a picture here. Jo Okay. pa këtu. All right. They believe that if you are not wealthy, Besoj se nëse nuk je i shëndetshëm, they believe if you are not healthy, nëse nuk je i shëndetshëm, they believe that if you are sad or depressed, besoj nëse je i trishtuar ose në depresion, then your body is operating on this very slow frequency. atëherë trupi yt po ecë me këtë frekuencë të ngadaltë. And in order to get there, Dhe në mënyrë që të shkoni atje, you have to align yourself with powers outside of the physical world. duhet të përputhni veten tuaj me fuqitë të jashtë kësaj bote And it causes your frequency to go up. dhe bën frekuencën tuaj të ecë më lart ose më shpejt. These things may sound strange.
Këto gjëra mund të duken çuditshme. But this is what they teach when they teach yoga and Por magic. ja çfarë mësojnë kur mësojnë yoga dhe gjëra magjike. When they teach yoga and people are always sad and depressed, Kur mësojnë yoga dhe njerëzit janë të trishtuar dhe depresion. they say you are not becoming one with the powers outside of your body. Thonë se s'po bësh një me fuqitë jashtë trupit tënd. When they try to do magic and things and are not successful, Kur përpiqen të bëjnë magjira dhe nuk janë të suksesshëm. they say you are not becoming one with the powers that are of the outside. Thonë që nuk po bësh një me fuqitë që janë nga jashtë. All right? And so I'll use yoga as an example. Pra do të përdor yogën si një shembull. They believe in channeling energies Besojnë në kanalizimin e energjisë to help increase these frequencies that por të you are in. ndihmuar në rritjen e këtyre frekuencave. A vibration type of power. Një fuqi vibrimi, domethënë, It's a type of frequency. një tipologji e frekuencave. Remember all the videos that we watched Le të mbajmë mend gjithë video që kemi parë. when those people were speaking in tongues. Do you remember Ta that? njerëz po flisin në gjuhë, nëse mbajmë mend. And doing weird things in those services. Dhe bërin gjëra vërtet çuditshme në ato shërbesa. And they would start shaking and things. Fillonin të tundeshin. All right? These people have a saying that is so important. Ta njerëz kanë një shprehje që është vërtet e rëndësishme. This is what they say. Ja se çfarë thonë. They say, as above, so below. Si lart ashtu edhe poshtë. All right? This is very important Kjo është shumë e rëndësishme. because you've probably seen both of these symbols before. Siç mund të keni parë këto dy simbole më parë. All right? These are what the symbol of many false churches believe today. Simboli I shumë kishave të reme që besojnë sot. This is where that symbol came from, that saying. Ja se nga ka ardhur ky simbol, kjo shprehje. As above, so below. Si lart ashtu edhe I'm poshtë. going to explain this more, Do all të right? shpjegoj më tepër këtë. And then you see this symbol of witchcraft Më pas shikoni këtë simbolin e shtrigave and Satan worshipers here. dhe adhuruesit e Satanit. Do you see his hands? Shikoni duart e tij. As above, so below. Si lart ashtu dhe poshtë. All right? But they also take it a step further. Por i njaf po përpara. And they say, as within, so without. Si brenda ashtu edhe jashtë. Now, this is all one statement. Tani e gjitha kjo është një deklaratë, But most people don't see this part, they see the top part there. por shumica nuk shohin pjesën këtu, por pjesën lart. But it's all one. Por është e gjitha një. This is what they are saying. Ja se çfarë thonë. If you align your inner self with something, Nëse e vendos veten tënde në diçka, you will be that way on the outside. ashtu do të jesh edhe jashtë. And so if you just be happy, Nëse të jeni të gëzuar, then you'll be happy on the outside, always edhe do të jeni të smiling. gëzuar dhe si jashtë. All right? If you align your inner self Nëse lejon veten tënde të brendshme, with having a lot of money, që të kesh shumë para, then you'll have a lot of money on the outside. atëherë të kesh shumë para. All right? Health is the thing. Yes, the third eye. Yes. Por ai syri I tretë që thon. All right. Okay. This is right. And that's where, yes, that is where yoga comes from. Ja nga vjen dhe yoga. You see this? It's the third eye. E That's shikoni exact- syrin e tretë aty? Right. Okay. It's all making sense now. Okay. All right. So let's go back to this. All right. So if you will align yourself with healthy things, Nëse përputh veten me gjëra të shëndetshme, then you'll just be healthy on the outside. atëherë do të jesh I shëndetshëm nga jashtë. Now, he talked about the third eye. Syri I tretë tani. Now, you will not believe how many people teach these things as Christians also. Mund të besojnë se sa shumë njerëz e mësojnë të gjithë dhe si të krishterë. This is what they teach. Ja se çfarë mësojnë. You have a little spark on the inside of Ke një you. shkëndij për brenda vetes, All right? It's called the third eye in a different form. syri I tretë. All right? And they say that if you would just make that spark grow bigger, Dhe thonë se bën këtë shkëndij të rritet më e madhe, you can make yourself grow into a big fire. mund ta bëni veten të kaloni në një zjarr të madh And you can go beyond your dhe limitations të shkoni mbi limitet tuaja that even God has put on që you. dhe Zoti ka vendosur mbi ju. They say that we must get heaven to come down. Thonë se do ta bëjmë paraicin të vi poshtë. That's what they tell you in some of these false churches. Ja se çfarë I thonë në disa prej këtyre krishterëve të rreme. You will hear them say that a lot. Do t'i dëgjoni që ta thonë shpesh këtë, Why do they need heaven to come down? përse ka nevojë paraica të vi poshtë. Because they already tried to get up there and they could not. Sepse u përpoqën të shkojnë atje lart dhe si All adorë. right? Genesis chapter number 11. Zanafilla 11, But you'll hear these Christians sing about it and talk about it all the time. por do të shikoni këta krishterë që këndojnë dhe bërtasi tërkon. And so what they're saying is this.
Dhe çfarë po thonë është kjo? We are enclosed or bound with these physical things. Jemi të lidhur me këto gjëra fizike. And if we can get heaven to come down to us, Dhe nëse bëjmë parajsën të vi tek ne, then we will have the knowledge that we need to go beyond our limits. Atëherë do të kemi origj që të kalojmë mbi limitet tona. As above, Si lart, so below. edhe poshtë. As within, Si brenda, so without. edhe jashtë. And they call it, it has a name. Dhe therasin e ka një emër, It is called gnosis. quhet gnosis. Remember we talked about Gnosticism. E mbajmë të folëm për gnosticizmin, It was one of the first major false religions një ndër fetë e mëdha të reme of the Tower of Babel. të kullës së Babelit. And you can find all of these things that we've talked about tonight Dhe mund të gjeni këto gjëra që ne folëm sonte within Gnosticism. në gnosticizmin. All right? And if you missed that lesson, you'll have to go back and listen to it. Nëse keni humbur atë leksion, do të ktheheni ta shikoni.